Një musliman nuk mund të jetë terrorist dhe një terrorist nuk është musliman. Kjo është shumë e rëndësishme si fakt, domethënë, sepse vetë feja islami në kuptimin e vet është feja e paqes, e mirëkuptimit, e tolerancës, e bashkëtesës. Edhe në Kur'anin formularët Allahu i thot besimtarëve që unë nuk i dua ato njerëz që teprojnë, domethënë ato që shkojnë në ekstremizëm. Ato besimtarë që kanë shkuar besoi kanë qenë më tepër qase individuale, e kanë besuar vetë në atë formë dhe kanë shkuar, domethënë është çështje edhe perceptimi personal i atyre, domethënë, sepse ne si komunitet musliman i Shqipërisë kemi bërë shumë të qartë, domethënë, në shumë platforma që përfshira besimtarë musliman në Siri nuk është e këshillueshme, është e dëmshme, domethënë, edhe për vetë imazhin e besimtarëve musliman, por edhe për realitetin që u formua në Siri, domethënë. Individ të caktuar që kanë qasje ekstremiste janë më radikal. Kjo i përket individeve, bot kuptimit të tyre, e qasjeve të tyre, nuk ka të bëjë fare me imazhin e përgjithshëm, me esencën e fesë islame në Shqipëri. Ky grupi i punës si është hartuar po punon, domethënë po bëjmë një janë duke bërë vizita në të gjitha qytetet e Shqipërisë për të arritur në një përfundim dhe për të shikuar konkretisht ku qëndron problematika. Edhe mbas disa ditë besoj që do kemi një raport më të qartë në lidhje me detajet, me statistikat. Se sa janë, por nuk besoj që janë shumë, mund të jenë një numër shumë i vogël, domethënë në krahasim me totalin e xhamive që kemi në Shqipëri, domethënë. Siç janë bërë ndërtime pa leje, njerëzit me çështje ndoshta dhe bamirësie kanë bërë një ndërtesë, kanë bërë një xhami, atë xhamin që kanë bërë nuk ja kanë ndërzuar Komiteti Musliman të Shqipërisë, një person që e ka ndërtuar është vendosur vetë ose ka zgjedhur një person tjetër të jetë imam, edhe ide e qëllimi është nuk është në jurisdiksionin e Komitetit Mysliman të Shqipërisë. Nuk kemi një komunikim zyrtar me to. Edhe Komiteti Mysliman të Shqipërisë brenda tij nuk ka organizma ekzekutive që ose më thosh nuk ka as prokuria, as policia që shkoi të ndjek se në çfarë vende hapen xhamia të reja ose është pak më e ndelikuar situata, domethënë. Në këtë rast ne nuk duhet të paraqitemi me besimtarët që shkojnë tek xhami. Por në rastin konkret mund të ketë disa individ që e kanë keq përdorur këtë situatë për qëllime të caktuara personale, dhe nuk kanë krijuar një komunikim zyrtar me Komitetin Mysliman.